Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në Heii dhe VLOGMAS. Atëherë, unë jam e një gjyrër totalisht, po sot një jem pak më mirë se dje, po zmes posh kështu si çmërndur, sepse në orën 10 mbyllet mëngjesi dhe është ora 9:30. Nuk është se kam shumë uri në fakt, nga që kam pasur këtë pjesën e kollës, nuk kam mundur që të ha asgjë. Domethënë, ose nuk më shkon fare mendja për të bërë ndonjë gjë, por gjithsesi, duke qenë se dalë të vitin pak 5 minuta më parë, tash okay. Do të besoj të ha të paktën një bukë me çokokrem. Dje kemi fjetur trop, edhe kur pash që kishte mjengull jashtë, unë vdes kur jashtë shtote brenda shumë rënd. Dhe kur pash që ishte mjengull jashtë, Njom, ke shumë uri? Si? Ke shumë uri? Ja. E nuk them mirëmëngjes te kamera. Yes. Unë dua vetëm 2 gjëra me çokokrem. Këtu pas ka shumë gjëra. Ju pas ka kos për Rikun. Riku është një pi i dartit. Po përfitoj pak nga rasti që është Sara këtu edhe tregoj pak diferencën mes valizhës time dhe valizhës Sarës. Kjo është valizhja e Sarës. Mbyllet në këtë lloj mënyre. Dhe kjo është valizhja ime. Mund të bëni diferencën vetë. Me pak fjalë kur Sara t'ju tregoj domethënë se sa e rregullt është edhe se si i bën gjërat, ju mjafton të shikoni përsëri këtë pjesë të videos. Ku kuptohet valizhja e Sarës me valizhën time. Së talet! Kjo mund të mbyllet, ja, shikoj, pse duhet të shpenzojnë energji? Këto do lahen. Sa qenë që shto? Preski lezeqë? O, zoti madhë, po prandaj, kemi vesh gjaki shlindjesh. Po futet mjengull nga brenda. Nuk e kuptoj kush dreqin do një banjo me xham që të shikoj personin tjetër kur shkon në tualet. Pse, do me thënë, pse? Okej, këto janë një kapët që kam marrë me vete. Do të përdor këtë foundationin e Fentit. Do të përdor concealerin e Kat Von D, këtë emaili sepse është shumë i mirë për mendimin tim. Do të përdor një ton sysh dhe një buzëkush nude. Kemi pas pak kur të mbaroj make-upin. Nuk u ngope? Akoma nuk u ngope? Ke ngrënë 4 pjata. Hapi pak, shtin çdo likuid që mund të preki make-upin. Shumë kërës të di nëse edhe ti do të hapja gojën nëse do lye qërpikët apo jo. Gjithë do të hapin gojën në këshirin qërpikët. Gati, ikim tani. Për ski. Me ja ski në gura. Këtu. Ski këtu. Ne sapo edhim në Boge. Tani këtu pas ka dhe një kështu skish. Një vend që mund të bësh ski, po edhe rruga ishte shumë, kishte kështu shtëpiza të vogla. Mendoj që herën tjetër do vinë të flem këtu, në Pej. Është një ndër destinacionet e mia të preferuara në Kosovo. Çaj, një kafe, bukur është, rruga s'është e keqe. Ne tani kemi seancën e fotove. Vetëm unë duhet bëj foto. Po, dati influenceri
më i ri në treg, do bëj fotot e ti tani. Po, shikoj e veshit, ta tregoj pak. Jemi kombinuar pak, po këtu që nga pavarësisht se është ftohtë është ngrohtë. Bën sens? Bën sens. Okej, gati për ti. Unë kam porositur çaj mali, normalisht, jemi normal, dhe më si po pres të pita një, sepse mendoj që do më bëj mirë me fytyn tim. Një mackë! Sa e voçkë! Oj zemër! Oj zemër! Oj, që sa e vogël që është! Asa, një mund të marrë me një mace? Nuk ma vari, dhe me thënë që jo. Ne dëgjuam një zë qeni, kështë që vendose që të shkojmë, që na ka marrë malli për Lakin. Lucky, who's this little kitten? What happened? You scared? Lucky! So we are ready for wash. Are you ready? What? Lucky. We are a little bit scared from the dryer, so we have to continue with towel. Oh, mommy is coming. Let's go. Të shikoj njerë një qenush. Këtu ka një super ajër të pastër. Ishte marrë madhe të kisha në hundët e mia ajër ka shtë pastër. Qenushi! Ku ke qenush? Kështu do vetë edhe Laki. Ka që matë. Hei! Hei! Zemër! Hej! Zemër! Hei! Ullu! Pse si kam mësuar këto gjëra? Si kene nuk e vërtet. Lini ratë. Nuk isha gjyruar asgjë. Në 2 orë që flasin. Ja dhe mjegulla që depërtoj Sara. Me këto duar. Jepi legët është shpejt. Nuk e them më tani. Alo në tunel. Tani Sara do... Që do bësh ti? Do një në tunel. Nuk kam bërë asë njerë të një tunel në jetën time. Me makinë? Pa. Do i dhe? Jo, në këmpë. Pa e ke pa? Nuk pas me këtëm, jo tunel mjegu. Seriozisht e ka kjo? Apo si jemi në tunel? Si jemi në tunel akoma. Nuk pas të drejtë se në dritat. Normalisht. Mos e rëndishë pa të tunelit. Tani Sara do futet në tunel. Okej, qartë suan së në gjë. Kujtë e një tani. I do marim tutushe! Me të më bërës të takoj. Nuk ka marrë shumë mali. Shpesoj të mos të ketë harruar. Please, mommy. She looks so fresh. Hi, She's fresh. She's very fresh. She's very happy. Mom, of course. Lucky. When she was taking shower? Really? No. No? Not at all. Not at all. It was the first shower of her life. Did you like it? Not really. Not really. She was not fun like crying. Yeah, but the tail is shaking. Very, very fresh and clean. Let's hope she will continue to be clean like this, right? Yes, Will not make yes. yourself dirty. Since you didn't like the shower. Was your stay with Lucky? Despite She's like really excited all the time. She's like non-stop. She's I not don't know. moving. So, do you It's understand me now? impossible to control her. Do you understand me now? I don't know how you. when we took her, she was from the other golden retrievers. Yes. She was the antisocial one, like staying. So what did you make her? What did you? I don't know. It's I your think fault. I am very like... Positive dirt. So, hey,
Despite the poop on the couch, the rest was okay. Yeah? Okay, because I think she was afraid to jump down from the sofa. Yes. Yes, she's still afraid. Yes. When she like when she screams, she wants to go to the bathroom. Okay, she was alone in the office, so most probably we didn't hear. Okay. So she could. Yeah, it's. Në pinç kam. Hej, atër, si gjithmonë, shumicën e rasteve unë harroj që nuk e kam mbyllur videon, gjithmonë mendoj se video është mbyllur. Kjo është mbyllja e videos kaluar, ne jemi kthyer në Tiranë dhe tani kemi një mision që do t'ju tregoj tek videoja që do të vi nesër. Faleminderit shumë që e keni ndjekur videon, mos harroni që çdo klikimi juaj kur të përkthehet në vlerë monetare nga YouTube-i, atëherë do të kaloj për pamirësi tek fundjavë. Ndryshe për familjet që janë prekur nga tërmeti, vazhdo shërimi në videon e radhës. Faleminderit edhe një herë që më ndoqët. Pacim.